në dy susta me koeficient elasticiteti të njëjtë, veprojnë forcat F1 dhe F2 me kusht që F1 është e barabartë me dy fishin e F2-shit. Cili nga barazimet është i sakt? X1 baraz me X2, X1 baraz me 2X2, X1 baraz me 3X2, apo X1 baraz me 4X2. Kujtojmë që me X kemi shënuar shformimin që pëston susta në rastin kur mbi të vepron një forcë. Gjithashtu, kujtojmë që me k kemi shënuar koeficientin e elasticitetit, që në këtë rast sustat e kanë të njëjtë, dhe f është forca elastike. Të treja këto madhësi lidhen me një ligj që quhet ligji i Hookut. Ligji i Hookut shpreh pikërisht marrëdhënien dhe thotë: forca elastike është në përpjestim të drejtë me shformimin dhe shkruhet në trajtën Fe është e barabartë me minus k her x. Duke parë formën në të cilën lidhen këto tre madhësi fizike, duket qartasdi që forca elastike është në përpjestim të drejtë me shformimin që shkakton. Pra, aq herë sa rritet forca, aq herë rritet edhe shformimi. Duke qenë se sustat e kanë koeficientin e njëjtë, pra koeficienti i sustës së parë është i barabartë me koeficientin e sustës së dytë, është e barabartë me të njëjtën numër k. Kjo do të thotë që varësia e forcave me shformimin që ka ndodhur është përpjestimore e drejtë, meqense forca e parë është dyfishi i forcës së dytë. Kjo do të thotë që edhe shformimi i shkaktuar nga kjo forcë është sa dyfishi i shformimit të shkaktuar të susta e dytë. Kjo është njëra mënyrë. Mënyra tjetër, në qoftë se e shkruajmë ligjin e Hookut për secilën prej sustave, do të kishim këtë trajtë: F1 baraz k her x1 dhe F2 baraz k her x2. Në secilën prej këtyre formulave veçojmë koeficientin elasticitetit, i cili shënohet k baraz f1 përmbi x1 dhe k baraz f2 përmbi x2. Barazojmë dy formulat, meqense koeficientët janë të njëjtë, dhe marrim trajtën f1 përmbi x1 është e barabartë me f2 përmbi x2. Zëvendësojmë kushtin e dhënë nga ushtrimi, që thotë f1-shi është e barabartë me 2f2, në këtë rast 2f1, 2f2 përmbi x1 është e barabartë me f2 përmbi x2. Thjeshtojmë në të dyja anët forcën f2 dhe që prej këtej nxjerrim që x1, pra shformimi në sustën e parë, është sa dyfishi i shformimit në sustën e dytë. Shkojmë në grupin e alternativave dhe që aty zgjedhim alternativën e saktë, është alternativa B. Pra, edhe duke gjykuar mbi bazën e përkufizimit të ligjit të Hookut, edhe duke kryer veprimet me formula, zgjidhja është e njëjtë.